Kiziraja u ekspozua si shfrytëzues si gurorëve të krujës pas dhunës barbare ndaj dy shtetasve, Jashar dhe Bilbil Maja, grupi fisnor, antar të cilit janë implikuar në trafiqe dhe vrasje, a futur duart në gurore të krujës përmes kompanive Iner 07, Delia Group dhe Doku P. Por, nga verifikimet rezulton se rajat, nuk janë as kafshuesit kryesor të krujës për gurore dhe as më të hershmit, shfrytëzuesit e mëdhenj të maleve të krujës për gurore, janë klientët e Sali Berishës dhe Lul Zimbashës. Prej 16 vitesh, kompania Gener 2 e Bashkim Ulej shfrytëzon për gurore disa sipërfaqe prej 1.4 km katror në zonën Përroi i Dallxhiut në Kruj. Oligarku e ka marrë leje nga Sali Berisha në vitin 2007, ku në këmbim i ka dhënë pothuajse të gjithë pallatin në rrugën Mustafa Matohiti, ku janë akomoduar Berishët, një zyrë tek kulla pranë stadiumit e të tjerë. Besohet se raporti i klientelist mes Ulej dhe Berishës është pjesë e dosjes së dash për shpallje non grata të Sali Berishës dhe familjes së tij, si një shembull i përdorimit të pushtetit për të plaçkitur dhe ndar pasuritë publike. Nuk dihet nëse Ulej ka zbatuar kushtet e lejes apo jo dhe nëse do të jetë objekt verifikimi siguroria e rajave, pakor para se të dorëzonte pushtetin. Më 6 shtator 2013, qeveria Berisha i ka dhënë kompanisë Victoria Invest të Fatmir Kuçit leje për shfrytëzim guri gëlqëror në Fushkruj, në një sipërfaqe prej 1.6 km katror. Fatmir Kuçi është kumbari dhe financuesi i Lul Zimbashës, madje këtij të fundit i dhuroi edhe benzinë e famshëm. Kuçi është lakuar në media si një personazh me ngarkesa të shumta kriminale. Kompania Antea Cement e ka mufluar përmes disa kompanive deri në Kipro, përfaqësuar nga Pandeli Garo, shfrytëzon zona të mëdha për gurore në Borizan dhe Pizrak Kruj. Kompania ka marrë dy leje në vitin 2007 për të shfrytëzuar një sipërfaqe me rreth 1.5 km katror. Kompania IBN shfrytëzon për gurore rreth 1 km katror në zonën Guri i Lekës Kruj, përmes dy lejeve që ka marrë në vitin 2009. Kompania është BEB2 me pronar Bujar Hasaj. Kompania Bill & K SHPK me aksioner kryesor Besnik Kaçorri ka marrë gjithashtu një leje në vitin 2009 për shfrytëzim gur gëlqëror në Borizan të Krujës. Kompania Pasha X me pronar Pëllum Doku ka marrë leje në 2013 për gur gëlqëror në Borizan të Krujës. Kompania Fushkruj Cement Factory me pronar libanezin Aleksandër Buri ka fituar dy leje shfrytëzimi në vitin 2004 për shfrytëzimin e zonës Zall në Kruj, në një sipërfaqe prej 2 km katror. Buri është edhe pronar i fabrikës së çimentos në Fushkruj me drejtor Charles Michel Buri. Kompania Shpresa AL e Lush Osmanit ka fituar leje shfrytëzimi në vitin 2007 për gurore në Picrak të Krujës. Kompania KLM SHPK me pronar Luan Manja posedon një leje shfrytëzimi që nga viti 2010 për gur gëlqëror në Grykën e Shkallës në Kruj. Kompania Giulio SHPK me pronar Adrian Xhura ka fituar një leje shfrytëzimi në vitin 2015 për gur gëlqëror në Kruj. Kompania Highget SHPK me pronar Etleva Dyla posedon gjithashtu një leje shfrytëzimi që nga viti 2015 për gur gëlqëror në Kruj, Shkëmbi i Vajës. Në vitin 2014, Edi Rama paralajmëroi mbylljen e guroreve të Krujës për t'i dhënë fund barbarisë mjedisore dhe shëmtisë së parë që shikonin të huajt kur zbrisnin me avion në Rinas, por interesat e fuqishme dhe ndoshta kosto e anulimit të lejeve për gurore bën që ky premtim të harrohej. Nga Adriatic Doçi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.